Qeveria Serbisë njoftoi të hënën se ka miratuar një projekt ligj për siç e quajti, ajo organizim dhe kompetencën e autoriteteve gjyqësore serbe në ndjekjen e veprave penale të kryera në territorin e Kosovës. Miratimi këtij legjislacioni ishte paralajmëruar nga presidenti Serbisë Aleksandar Vuçiq në fillim të shtatorit duke thënë se një prokurori speciale dhe një trup gjykues special do të ndjekin penalisht të gjithë ata që marrin pjesë në përsekutimin e popullatës serbe në Kosovë. Zgjidhjet e propozuara ligjore parashikojnë që jurisdiksionin e lëndët penale në shkallë të parë ta kenë Prokuroria e Lartë Publike dhe Gjykata e Lartë në Beograd, ndërsa për procedurën në shkallën e dytë Prokuroria Publike e Apelit dhe Gjykata e Apelit në Beograd, tha qeveria serbe. Ajo tha se është planifikuar që në Prokurorinë e Lartë Publike në Beograd të krijohet një departament special për ndjekjen e krimeve të kryera në territorin e Kosovës dhe Metohisë me 13 shtator. Presidenti Vuçiq njoftoi se legjislacioni për organizimin jurisdiksionit të organeve gjyqësore serbe për zonën e Kosovës do të miratohej nga kuvendi i Serbisë brenda 45 ditëve. Siç tha Vuçiq, aso kohë prokuroria do të ketë detyrë të veçantë të hetojë dhe të ndjekë penalisht veprat penale dhe kundërligjshme të punonjësve dhe zyrtarëve të institucioneve në Prishtinë. Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës e shpallur në 2008 dhe rrjedhimisht as institucionet e saj.